Otrandi është një nga të paktit klubet shqiptare të futbollit në Malinezi, i rithemeluar sezonin e kaluar, e nisi nga Liga e Tretë. Skuadra nga Ulqini aktualisht merr pjesë në Ligën e Dytë Malazeze dhe synon të ngjitet në elitë. Jemi klubi vetëm shqiptar që pretendojmë të hyjmë në Ligën e Parë Malazeze. Ne do të shkojmë deri në fund dhe do të mundohemi që t'ja dalim qëllimit dhe të hyjmë në histori. Fazën e parë të kampionatit, skuadra e drejtuar nga Xhemal Kaplanbeku e mbylli në vendin e tretë. Otrandi ka në përbërje shumë lojtarë shqiptar, madje nga qyteti Ulqinit. Duhet sekur që krejt ekipi është ekip nga qyteti Ulqinit, 95% përbërje kemi shqiptar. Otrandi është skuadra nga Mali i Zi, që merr pjesë në Kupën Pavarësia, të cilën e fitoi në vitin 2015.